Dallimet individuale në Kur'an. Nga pikpamja e talentit dhe aftësive fizike e mendore, njerëzit kanë dallime të shumta me njëri tjetrin. Burimi i tyre i referohet ndikimit dhe prekjes nga faktorët trashëgimor dhe të mjedisit ku jetojnë. Kur'ani ka vënë theksi në shumë raste për dallimet që ekzistojnë midis njerëzve. Ai ju ka bërë pasardhës të njëri tjetrit në tokë dhe ka ngritur në shkallë disa nga ju mbi të tjerët për t'ju provuar në atë që ju ka dhënë. Sigurisht që Zoti yt është i shpejt në dënim, por në të vërtet, ai është edhe falës e mëshirëplot. Vall, a mos janë ata që e ndajnë mëshirën e Zotit tënd? Jemi ne ata që u andajmë njerëzve mjetet e jetesës në këtë botë, duke i ngritur në shkallë disa më lart mbi të tjerët, me qëllim që disa të shërbejnë të tjerëve. Mëshira e Zotit tënd është më e mirë nga ajo që grumbullojnë ata. Ndërmjet shenjave të tij janë krijimi i qiejve e i tokës dhe shumëllojshmëria e gjuhëve dhe ngjyrave, racave tuaja. Padyshim në këtë ka shenja për ata që dinë. Shiko, si ne i parapëlqejmë disa ndaj të tjerëve, kurse bota tjetër në të vërtetë do të ketë shkallëzime më të mëdha dhe parapëlqime më të theksuara. Njerëzit, kafshët dhe bagtit janë lloje të ndryshme, gjithashtu. Në të vërtetë nga robërit e tij, Allahut i friksohen vetëm dietarët, që e dinë se Allahu është vërtet i plotfuqishëm dhe falës. Në këtë ajet ka tregues të qartë mbi ekzistencën e dallimeve individuale të njerëzit. Ajetet e mësipërme janë pjesë e kësaj çështjeje që dallimet individuale rrjedhin nga faktorët trashëgimor dhe të mjedisit. Kjo pjesë prej fjalëve të Zotit, disave prej jush u ka dhënë grada më të larta se disa të tjerë, bëhet përfshirëse të gjitha dallimeve individuale, qofshin të trashëguara, të fituara, fizike, mendore, po ashtu edhe të dallimeve në zotërim e pasuri, pronave dhe ndikimin në shoqëri. Ajo pjesë prej fjalëve të Zotit që thotë që të komandojnë njëri tjetrin e të bashkëpunojnë. Në të vërtetë, vendos theksin në dallimet e njerëzve nga pikpamja e pasurisë, e diturisë dhe e profesionit. Për shembull, i varfëri punon tek i pasuri për të marrë rrog. Gjithashtu disa prej mjeshtërve e profesionistëve të veçantë punojnë për të tjerët për të marrë rrog. Sipas këtij rendi realizohet bashkëpunimi dhe ndarja e punës ndërmjet individëve të shoqërisë, duke plotësuar nevojat e njerëzve dhe garantimin e të gjitha shërbimeve të nevojshme për vazhdimsinë e jetës. Fjalet madhit Zot, që mos marveshja gjuhëve dhe ngjyrës e njerëzve është një prej argumenteve të Zotit, tregon ndikimin e gjithse cilit prej faktorve trashëgimor dhe mjedisor në dallimet individuale. Është dukshme se mos përputhja e ngjyrës lidhet me faktorët trashëgimor, ndërsa dallimi në gjuhë e në të folur rrjedh prej faktorve mjedisor, shoqëror dhe kulturor. Gjithashtu njerëzit kanë dallime me njëri tjetrin edhe nga pikpamja e diturisë dhe e urtësisë, kjo përfshin dallimet në aftësitë mendore dhe të inteligjencës së tyre. Kjo temë kuptohet nga konteksti i ajeteve citimeve të mëparshme dhe të ajeteve të mëposhtme. Dhe nisi të kontrolloj barrat e tyre para barrës së vllajt të Jusufit, pastaj nxori gotën nga barra e vllajt të tij. Kështu ne e mësuam Jusufin që ta bënte këtë dredhi. Ai sipas ligjit të mbretit nuk mund ta merrte për skllav vllain e vet përveç se me vullnetin e Allahut. Ne ngrem lart atë që duam e mbi çdo të ditur është një gjithdijshëm. Ibn Kethiri duke komentuar këtë ajet thotë: Hasan Basriu thot kështu, çdo dietar ka një dietar më të madh mbi veten e tij. Ky zinxhir vazhdon në mënyrë të atill derisa përfundon te Zoti. Nga Said ibn Jubairi është përcjell, ishim pran Ibn Abbasit dhe ai tha një fjalë interesante. Një burrë çudit nga kjo fjalë dhe tha: Elhamdulillah, Zot shqyqyr, është shumë dora për mbi dorë. Ibn Abbas i tha, fole gabim, Zoti është më lartë se të gjithë dietarët. Ndonjëherë një person është më i ditur se një tjetër dhe filani është më i ditur se fisteku, por Zoti është më lartë se të gjithë dietarët. Si e thamë edhe më lartë, njerëzit kanë dallime me njëri tjetrin nga pikpamja e talenteve, e aftësive, e kushteve sociale dhe kulturore dhe mjeshtërive personale. Thuaj, çdo kush sillet sipas mënyrës së vet, por Zoti ju e di më së miri se kush është në rrugën më të drejtë. Dallimet e njerëzve në dhuntit dhe aftësitë fizike e mendore natyrshëm do të rezultojnë me dallime në punë, fitim, studim. Allahu nuk e ngarkon askënd për te fuqisë që ka. Në dobi të tij është më e mira që bën, kurse në dëm të tij është e keqja që punon. Zoti ynë, mos na ndëshko për ata që harrojmë ose veprojmë pa qëllim. Zoti ynë, mos na ngarko barr të rënd, ashtu si ngarkova ata para nesh. Zoti ynë, mos na ngarko me diçka që nuk mund ta bartim. Na i shlye gjunahet tona, na i fal ato dhe na mëshiro. Ti je Zoti ynë, prandaj na jep fitore kundër atyre që nuk besojnë. Ne nuk ngarkojmë askënd për te mundësive të tij. Te ne është libri që flet të vërtetën dhe askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. Pasaniku le të shpenzoj si pas pasurisë që ka, ndërsa i varfëri le të shpenzoj si pas asaj që i ka dhënë Allahu. Allahu nuk e ngarkon askënd mbi sa i ka dhënë. Pas vështirësisë, ai sjell lehtësimin.
Është i qartë theksi që Kurani vë ekzistencës së dallimeve individuale, nisur nga kjo, detyra e individit është kryerja vetëm e punëve për të cilat ai ka mundësi. Kjo është ideja kryesore e temës që ka trajtuar neopsikologjia, psikologjia e re. Kriteret e dallimeve individuale në dhunti dhe aftësit e njeriut për sistemimin e çështjeve mësimore, në mënyrë që çdo individ të orientohet dhe të udhëhiqet në llojin e mësimit që përputhet me dhuntin dhe aftësinë e tij. Parimisht, po ky është qëllimi udhëheqjeve mësimore në instruktimin dhe në edukimin e ri. Neopsikologët gjithashtu përfitojnë nga kriteret e dallimeve individuale për të bërë përmirësimin në zgjedhjet e profesionit dhe të zanatit, në mënyrë që me kryerjen e këtij veprimi do të jetë i pranueshëm emërimi çdo individi në përputhje me talentin dhe aftësinë e tij. Në hadithet profetike vihet teksti te faktorët trashëgimor në dallimet individuale ku thuhet gruan merreni nga një familje e mirë sepse fisëria soi ndikon shumë te fëmijët dhe për farën tuaj zgjidhni gra të denja sepse grat lindin fëmijë që u ngjajnë dajallarëve, tezeve, vëllezërve dhe motrave të tyre. Gjithashtu në hadithet profetike është vënë theksi edhe mbi ndikimin e faktorëve mjedisor. Thot, nuk lind askush vetëm se me natyrë të pastër, fitrët, dhe janë prindërit ata që e bëjnë atë jehudi apo të krishter apo me gjusi. G. Kurani në çështjen e zhvillimit të njeriut. Psikologjia i kushton vëmendje studimit të fazave të ndryshme të zhvillimit të fëmijës, elementeve të përgjithshme që i ndajnë ato nga njëra tjetra dhe faktorëve të ndryshëm ndikues. Kjo sigurisht bëhet shkak i njohjes son me personalitetin e fëmijës i aftësimit më të madh për udhëheqjen dhe edukimin e tij. Psikologjia nuk bën objekt vëzhgimi vetëm etapat e zhvillimit të fëmijës që nga çasti lindjes, por ka në vëmendje edhe etapat që kalohen para lindjes, në periudhën embrionale. Faktorët e ndryshëm trashëgimor dhe mjedisor që ndikojnë në formimin e fetusit dhe në zhvillimin e tij. Sigurisht që psikologjia ka përfituar shumë nga rezultatet e kërkimeve të shkencës së embrionologjisë në studimin e fazës së zhvillimit të paralindjes. 1. Zhvillimi i përparalindjes me një mënyrë të mrekullueshme. Përmbledhëse dhe treguese, Kurani i pamlart ka vënë theksin në etapat të zhvillimit të embrionit që nga fillimi i shtatzanisë deri në lindjen e tij. Kushtojini vëmendja jetëve të mposhtme. Me të vërtetë ne kemi krijuar njeriu prej palcës së baltës e pastaj e bëm atë pikfare dhe e vëm në një vend të sigurt, mitër. E mandej pikën e farës e bëm drotshkë gjaku e pastaj e bëm copëz mishi pa formë. Mandej me atë mish bëm eshtrat, pastaj i veshëm eshtrat me mish dhe pastaj e bëm atë njeriu krijes tjetër, duke i futur shpirtin, qoftë lartësuar Allahu krijuesi më i përsosur. Këto ajete e vënë theksin tek etapat e zhvillimit të fetusit në mitër që nga fillimi i shtatzanisë, do me thënë që nga koha që njëri prej spermatozoidëve të babait fekondon, inseminon, vezën e nënës e në këtë mënyrë formohet zigota, të cilën Kurani e përmend me emrin nutfa. O njerëz, nëse ju dyshoni në ringjalljen, mendoni si ne ju kemi krijuar prej dheut, pastaj prej pikës së farës, pastaj prej drocëkave të gjakut, pastaj prej një copë mishi me traj të plot ose jo të plot, për t'ju a bërë të qartë, dhe ne e mbajmë në mitër atë që duam deri në kohën e caktuar. Pastaj ju nxjerrim si fëmijë pas kësaj do të arrini moshën e pjekurisë. Disa nga ju vdesin e disa ngelin deri në pleqëri të thellë, që të mos din asgjë nga ajo që kanë ditur më parë, dhe ti e sheh tokën të tharë. Por kur ne lëshojmë ujë mbi të, ajo trazohet dhe gufon dhe prej saj mbin gjithfarë lloj bimash të mrekullueshme në çift. Ai u krijoi prej një njeriu të vetëm, pastaj prej tij krijoi shoqen e tij. Ai ka krijuar për ju 8 çifte baktish. Ai u krijon në barqet e nënave tuaja fas pas faze në një errësirë të trefisht. Ky është Allahu Zoti juaj. Ati i përket i tër pushteti. Nuk ka zot tjetër të vërtet përveç ti. Atëherë si është e mundur që largoheni prej tij?